qartë si. Ok, e dini që në regull, banor, e dini që nuk orë në regull me përshprit, nuk po doni me tregu, në javën tjetër, adhurimi dhe kiqe janë direkt në nëmirin. Skaftë të full, Valer. Faleminderit. Skaftë të full, kërka të full mu, ka zhuma që fullu. Faleminderit, Valer, që ma ki i notë, pro, dhe ti. Faleminderit, faleminderit shumë. Ja u dha moderatorja drejt për drejt mundësinë me kallëzu. Adhurimi tregoj. Adhurimi tregoj. Nuk e vërtet çka folën. Nuk e vërtet çka folën. Kështu që edhe nëse ka qenë e vërtet, nuk tentoni më. Drejt për drejt nominim. Dhe tash jini. Faleminderit pro, edhe mua. Dhe faleminderit shumë. Të dielën unë dal valo. Nuk dilni ju, prap. Pas më nxori publiku me që unë pastam zhgënjyer publikun. E tregon publiku rregullat i bojmë na si produksion, publiku tregon kush mendajt e kush mos mendajt. Pse famirin do sodën se folën pa mikrofon. Jo, atyre u jep të drejtë. Nëse atyre u jep të drejtë. Adhurojmë nëse s'ta merr mendja urdhno lirë ose shtëpin. Këto janë rregullat e shtëpisë. Nëse adhurim. Nëse s'ta merr mendja urdhno. Jo, po nuk ki kontratë me ne ku xho. Do mendaj s'do mendaj. Mos pa drejtësi nuk i du. Pa drejtësi je drejt për drejt në nominim. Faleminderit. Edhe 20% buxhet më pak për shkak se po qun pa drejtësi. Edhe je para për jashtim. Edhe i fjalë lështon kundër nesh, më një herë për jashtosh sonte. Kju tam banjan. A mundemi pak me ndru tash këtë? Kur asnjëni nuk guxoni produksionit, më as fidu rregullat. Pik. Pik. Kthehemi pra te Vlora. Po thu që pëlqime nuk i. Jo, nuk kam. Isha të thon, a janë këto viktimat e tua, ashtu si që a ki po hu Fatmiret? O, adin që ishë veç vete, kam shpehi që shtu me lujt. Se pëlqim për asë njës kam edhe nuk ju thon viktima, po vet kam qef me lujt që shtu. A e të lutë me mu? Jo, vetë ju të kam shak, që shtu e po lujt. Okej. Po ndalemi te Ana. Si po ndihesh ti në raport me Vlorën? E kemi pas këtë diskutim qysh njavën e parë. Si vazhdon me qenë raporti jetë me ta? A vazhdon me pas njëtim pëlqem që e ke pas? Por, pasi që asë njëherë nuk e ke tërheq deklaratën që e ke dhonë? As kam për të tërheq Ardisën. Okej. Okay. Ja kam kallëzu dhe Vlorës. Biles jam unu, për dhe sa unë dola nominim. Prej vajzave, kam gjithë këtë javë, kam netë larkë tyre, po vetë brënda me nuk i rritë do të larkë, e këpëton, bile se ja kam thonë, pra një asajtë në qëtë sonë, ja thash dhe ke ullëset atje, kam që me bisedu me Vlorën, ti shprej prapë, akoma dhe më shumë djenët e mija, nuk e marrë veç, Vlora, në gjesë është këshu, në darka është këshu. Së është të vërtet? Po, e barë lidhe me prajmë në buqketi e... I thotë ndryshe mu me Lollën, ndryshe e lëqojnë prajmë. A, së është për njëta, apo do këshu këshu? Së banorë marrë... Njëse për orë flasën për banorë marrë...